Siç mund ta keni kuptuar të dashurmish, patjetër që në një fushë futbolli unë nuk do të isha vetëm, e thash edhe pak më parë në nisjen e emisionit, do të jem me Simonin. Simon, faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit juve. Si ka qenë le të themi hapi yt i parë drejt futbollit? Domethënë si ka lindur pasioni yt për futbollin? Atëherë unë kam nisur futbollin në moshën 8 vjeçare, e kam nisur me akademinë e Shënkollit në Lezhë. Dhe pastaj kam kaluar në ekip të parë në moshën 17 vjeçare, në ekip profesionist ku kam vazhduar edhe të marr minuta dhe duke luajtur. Çdo person e nis futbollin në fillim duke luajtur në lagje, më kupton, edhe unë aty kam kuptuar që ditë pres edhe kam vazhduar futbollin, jam regjistruar në akademinë në Lezhë dhe pastaj avash avash kam kuptuar që kam cilësi dhe kam vazhduar stërvitjen më fort edhe duke dhënë maksimumin. Më thua në Lezhë, po kam përshtypjen që ka qenë ndoshta ndo pak edhe vështirë të kesh krahasimin midis Lezhës dhe Tiranës. Atje ndoshta kushtet nuk kanë qenë njësoj siç janë në Tiranë dhe në kryeqytetin tonë, që le të themi pa dashur të ofendojmë Lezhën për gjithë publikun, po në sensin që patjetër që gjërat janë më të vështira, nuk janë të njëjtat kushte si kryeqyteti ka. Ka qenë për ty e vështirë të ishe futbollist atje për kaq vite? Normalisht Lezhë ka futboll dhe gjithmonë ka dhënë talente, pavarësisht vështirësive që ka, pasi është një qytet i vogël, ka njerëzit kanë vështirësi ekonomike, rrezikonin shumë Lezhë, por kjo gjë nuk bën që të ndaloj futbolli dhe ka shumë lojtarë që luajnë Lezhë, për mua nuk ishte problem, unë kam filluar futbollin në Lezhë, edhe deri në moshën 17 vjeçare kam luajtur për moshat atje dhe kjo nuk ka të ndikuar për mua. Më thuaj që 17 vjeç në Lezhë, deri në moshën 17 vjeçare, bie që nuk ke shumë kohë në Tiranë apo jo? Një vit e gjysmë. Si po të duket Tirana nëse krahasoj me Lezhën, se patjetër që do të ketë atë diferencën e saj, si po ndihesh tani prej kaq kohë në Tiranë? Normalisht qyteti është më i madh, gjithçka është më rregullt, ke hapësira më shumë. Por të ka krijuar lehtësi besoj të qenurit në kryeqytet, patjetër që të jep atë lehtësinë e saj në krahasim me çfarë folëm deri më tani. Po normalisht që po, është më e lehtë Tirana, por normalisht ka edhe më shumë lojtarë që luajnë, edhe është pak më vështirë për të luajtur. Si është eksperjenca jote në gjërsi, le të themi, në prekim pak edhe më në detaje, eksperjenca jote në futboll, si është të jesh pjesë e ekipit të Dinamos, ndihesh si në familje, si janë ato marrëdhënia jote me këtë ekip? Normalisht jam shumë i lumtur. Vjet u bëra pjesë e Dinamos dhe tani që ka kaluar një vit e gjysë, normalisht jam tani që po ndahem, jam normalisht pak e emocionuar sepse ka qenë një hap i madh për mua të ikë atje. Dinamo më ka ndihmuar shumë, ka zhvilluar si futbollist dhe duhet ta falenderoj gjithmonë dhe gjatë gjithë jetës time Dinamon. Po sa i përket diferencës së skuadrës që ke pasur gjatë gjithkohës në Lezhë me skuadrën që ke tani në Dinamo, ka diferencë, kanë përshtypjen edhe nga ana teknike profesionale? Unë duke luajtur me moshat e Shënkollit, pastaj një scout i Dinamos, ose më saktë drejtori i Dinamos, më ka shikuar mua në shumë ndeshje që unë kam luajtur për akademinë e Shënkollit, dhe normalisht pas një viti aty ka ardhur edhe ftesa për të bërë pjesë e ekipit Dinamos. Si ishte momenti yt i parë kur morë ftesën për të qenë pjesë e Dinamos? Na tregu pak si e ndjerë, domethënë kishe këto emocionet e para, uluritë në shtëpi, çfarë ndodhi domethënë, si ka qenë përshtypja jote e parë që patë sa i përket momentit kur morë vesh se do të ishe pjesë e Dinamos në Tiranë? Them vërtetën, isha i emocionuar, por e dija sepse kisha punuar fort, kisha punuar gjithë ato vite që të arrija një ekip të madhë edhe si që është Dinamo, një ekip me vlera. E, ju djemët nuk e keni shumë këto emocionet si në gocat, fa tjetër. Unë nuk është të emocionova dhe shumë me thënë drejtën, normalisht ishte gzim, por e prisja. E prisi që do ta kishe këtë ftesë nga Dinamo, sigurisht që patjetër ndoshta ti do dëshiroje që të ishte edhe ndoshta një skuadër tjetër që i përket Shqipërisë. Unë e di që nuk mund ta tradhtosh Dinamon dhe po ma thua kështu në këtë formë, po patjetër që le të themi, ndoshta kishe pritur edhe nga Tirana apo Partizani që janë në krye të kampionatit, apo sigurisht që është skuadra jote e zemrës dhe nuk e çdo dorë. Në fakt prisja nga vetja ime, të them vërtetën, e prisja që do arrija në një ekip. Normalisht për mua ishte shumë e mirë dhe gjë e madhe që isha dhe që jam pjesë e Dinamos tani. Për mua Dinamo është ekipi legjendë edhe në Tiranë dhe unë jam shumë i lumtur, jashtëzakonisht shumë i lumtur që isha pjesë e Dinamos dhe normalisht që unë këtu jam ndjer mirë, këtu si të them jam plotësuar edhe nuk do ndroja. Ne jemi mësuar që ju shohim gjithnjë në fushë dhe jeni aty aktiv duke luajtur tërë kohën, po kam përshtypjen që ka edhe gjëra të tjera të cilat nuk duken në fushën e gjelbërt, ta themi kështu për publikun. Luani aty, pjesa e tjotja patjetër që përveç portierja janë edhe pjesëtarët e tjerë të skuadrës, lojtarët, po si është marrëdhënia me ta? Jeni miqë jashtë fushës apo jo? Normalisht kam pas një marrëdhënie shkëlqyer me portierët si vjet edhe tani. Kam një marrëdhënie shumë të mirë me dy portierë që ishin vjet, Harizaj dhe Bakaj, edhe tani që është Bakaj përsëri dhe Kolaj,
të dy, jam normalisht jam shumë i lumtur që kisha pjesë e ekipit tim këto dy portier. Simon, duket si një profesion vërtet i vështirë. Sa kohë të merr në ditë të stërvitesh? Unë me sa kam dëgjuar ose të paktën me sa di se kam mësuar në rubrikën tonë Next Sport, ku flasim rreth sportit, merr goxha herë në ditë ose goxha orë në ditë që ju shpenzoni duke bërë stërvitje këtu në fush. Sa orë mund shpenzosh brenda ditës? Stërvitemi çdo ditë. Këtu me ekipin mund stërvitemi rreth 2 orë. Gati çdo ditë, pastaj individualisht mund stërvitesh sa don ti. Unë për vete mund stërvitem edhe mazdite 1 orë gjys, dhe për mua mjafton 3-4 herë në javë, dhe shkon tek 3 orë gjys në ditë stërvitje. Mund të themi që kemi një diferencë edhe le të themi mes faktit që kur jemi fëmijë shohim si një pasion e kur rritemi patjetër siç është edhe ti, siç edhe ti Simon sot, kalon edhe në një profesion, që le të themi bëhet çështje e rëndësishme paraja apo edhe buxheti që duhet patjetër për të kaluar jetën, për të vazhduar, për të jetuar, se dikur është vetëm lojë, qef me fëmijët tek lagje, por pastaj kthehet në një profesion. Si e shikon këtë pjesë? Unë mendoj që për çdo futbollist, futbolli është pasion, sepse është profesion, sepse çdo futbollist don që të arrijë për vete suksesin e tij, por edhe të fitojë para. Edhe ky është profesion për mendimin tim. E duke qenë se jemi këtu Simon, patjetër që do doja të të pyesja edhe diçka që ndoshta ti nuk je përkatësisht i fushësh për ta thënë këtë, por ama i ndjen të gjitha këto sepse je lojtar edhe patjetër që ke qenë pjesë e këtyre diskutimeve her pas here dhe i shef edhe më profesionalisht. A është doja të të pyesja është a vlerësohet futbolli në Shqipëri? Pak e vështirë për të diskutuar, ndoshta nuk më takon mua që ta diskutoj. Është pak e vështirë, por mendoj se për disa futbollistë a duhet të ketë më shumë mbështetje mendon paktën nga shteti jon, nga qeveria që ndoshta duhet t'japë më shumë suport sa i përket futbollit apo sa i përket momenteve të fushës ku stërviten? Si funksionon kjo se ti je brenda temës dedi? Duhet të ketë mbështetje më të madhe. Si nga ana financiare, por edhe nga ana tjetër që është fusha që duhet të ketë më shumë cilësi tek fushat, tek materialet. Fushat stërvitore në radhë parë duhet të jenë gjitha me barë, që këtu në Shqipëri shumë pakta janë, mos them janë shumë pakta, por dal nga dalve kushtet për përmirësohen edhe në Shqipëri. Edhe federata nuk ka çfarë të bëjë sepse ka bërë shumë fusha, ka krijuar shumë gjëra për ne. Normalisht duhet të ketë pak mbështetje edhe nga ekipet, që të kemi një ambiente më të mirë për zhvilluar futbollin. Jemi rikthyer sërish bashkë të dashurmish për të kaluar tashmë në një moment tjetër më interesant të bisedës. Jam ulur në fushën e gjelbërt, nuk e di pavarësisht se futbolli nuk funksionon kështu, po thashë të rehatohemi dhe të bëjmë këtë intervistë në këtë mënyrë, se patjetër që ne në Next vendosim të jemi më të çmendurit e mundshëm dhe intervistat nuk janë kështu le të themi tipike, por kanë atë kaosin e vet. Dhe ula portierin Simonin në fush për të bërë më edhe më rehat bisedën tonë, sepse jo Simon, edhe patjetër për të thënë edhe gjëra të rëndësishme apo për diskutuar faktin që ti tashmë do të jesh pjesë e Frankfurt. Si unë djeve kur more gjithë këto ofertë? Normalisht jam shumë i lumtur, është një hap shumë i madh për mua karrierë, por që s'duhet ta marr me eufori, duhet të punoj fort, jap maksimumin atje dhe të shohim vazhdimsim. Simon, po na tregu pak emocionet e para, si ndodhi, si të erdhi oferta, si të propozua, si unë djeve ti në ato çaste, domethënë na tregu pak më tepër rreth kësaj. Në fillimet e para kur Eintracht Frankfurtit kishte interes për mua, ishim shumë i lumtur, shumë i gëzuar, menaxheri më tha që ka interes nga ky ekip. Unë ekipin po shikoja në Champions League edhe ishte një, normalisht unë nuk po besoja, të them vërtetën. Menaxheri im kishte kontakte me Eintracht Frankfurtit, kontaktuan, ata shfaqin interesim, pastaj ata erdhen duke më shikuar mua në ndeshjen në Shqipëri. Edhe kështu ndodhi rrjedhimisht edhe. Por atë ndihnin ty ato, domethënë të kishin vënë më parë në Shqipëri, si ka funksionuar kështu nga ana teknike, se na ndiqën shumë të rinj që ndoshta e kanë ëndër këtë që ti tashmë e ke realizuar, se edhe për ty një ëndër ka qenë, po të ndihnin më përpara si funksionoi. Jo, nuk e dija, ata më kanë ardhur gjatë ndeshjeve që unë po zhvilloja këtë kampionat këtë sezon. Edhe ashtu kanë shfaqur interesimin dhe gjërat kanë vazhduar duke u avancuar deri në këtë arritje, deri në të përfundim. Ne kemi parë edhe fotot që ti ke firmosur kontratën, por le të themi që patjetër ka një kusht apo një kur momente kur ti ke firmosur, kam përshtypjen që ke firmosur edhe se për sa vite do të jesh pjesë e Frankfurtit. Deri në vitin 2027 do jem pjesë e Eintracht Frankfurtit, 4 vite e gjysmë. Ndihesh shumë i lumtur, patjetër Simon, ne mund ta kuptojmë këtë është një ëndër e realizuar. Çfarë mendon se të pret ty në Frankfurt? Domethënë konkurrencë, sfidë, vështirësi apo ti thjesht e shijon momentalisht? Ndihem shumë i lumtur. E di se çfarë më pret, është vështirësi shumë e madhe, por do punoj fort, do bëj maksimumin tim dhe të shohim vazhdimsinë. Normalisht duhet punë shumë, sepse nuk është një nivel tjetër, shkallë vështirësie tjetër,
po unë do t'jap maksimumin. Nëse mund të ndem kështu, Simoni më shumë shion lumturin, apo friksohet për vështirësit që e presin? Pra si jeti Simon, çfarë i vlerëson më shumë këti, le temi etape, kësa etape në jetën tënde? Faktin që okay, je happy më në fund ka arritur gjithë këtë ëndër, je pjesë e Frankfurtut deri në vitin 2027, apo nga ana tjetër thua, po unë do ta kem të vështirë? Çfarë zgjedh midis këtyre dyjave? Si e kalon më shumë kohën duke menduar? Në të thëmë vërtetën, unë jam nga Shqipëria, vinë nga Shqipëria, dhe për mu ishte një ëndër që shkova deri atje, të thash, si që thash dhe për para që duhet punoj, duhet jap maksimumin, duhet ta shijoj në ratë parë, edhe duhet t'jap maksimumin që të pakën të luaj një lojë në Bundesligë, e t'jem pjesë e Bundesligës. Kjo është ëndër për mu, që duhet ta realizoj. Kjo është kryesorja. Nëse të bëj një pyetje tipike që kam përshtypjen se ndoshta ta kanë bërë gjithë këtë pyetje, cilat janë pritshmëritë tua kur të shkosh në Frankfurt edhe patjetër të tregosh talentin tënd? Kush është pritshmëria jote më e madhe? Besoj që duke punuar e realizoj. Ndoshta jo tani, por në vazhdimsi, kur nuk i diet, unë shpresoj tek Zoti edhe normalisht edhe puna ime që do bëj atje. Më fole për ëndrrën tënde më të madhe, po patjetër që nga ana tjetër është edhe diçka tjetër, siç është ndoshta edhe frika më e madhe. Cila është frika jote më e madhe që ke sa i përket kësaj sfide të re që të pret? Se mund ta quajmë që është edhe një sfidë më vete. Të them vërtetën, nuk i friksojmë asgjë. Për mua nuk është problem asgjë. Mm-hmm. E rëndësishme është të punoj edhe të arrij aty ku duam. Kjo është e rëndësishme për mua. Një tjetër çështje shumë e rëndësishme në fakt, Simon, është edhe diçka që ndoshta ti e kalon nëpër kokën tënde. Lojtarët e Frankfurtit, le të themi që janë përgatitur më shumë, kanë pasur eksperiencë më tepër, por nga ana tjetër edhe shumë më shumë mbështetje nga futbolli atje në vendin e tyre, ndoshta krahasuar me Shqipërinë. Sigurisht që ja flasim për nivele më të mira, edhe patjetër që ti ndoshta ishe me frikë, me ankth, e ke si një sfidë më vete edhe këtë pjesë që ndoshta nuk do të përshtatesh lojtarëve të tjerë të Frankfurtit. Është vërtet që atje kanë eksperiencë, por unë jam në moshë të vogël dhe shpresoj që duke punuar do fitoj eksperiencën dhe duke luajtur normalisht eksperienca fitohet. Besoj se do ambientohem shpejt dhe kjo është kryesore për një lojtar që del jashtë Shqipërisë ose jashtë vendit të tij që ta ambientohet sa më shpejt. Dhe kjo do jetë kryesore për mua që ta ambientohem sa më shpejt. Pastaj nga ana tjetër, si u ndjeve që do të lësh këtu familjen edhe shoqërinë tënde? Sigurisht që për një futbollist ëndra më e madhe është të dalë dhe të arritë të ketë sukses jashtë Shqipërisë, por nga ana tjetër ti do të lësh pas edhe familjen që ndoshta të ka mbështetur deri më sot jashtë mashtë shumë, por si ndihesh do të të marrë malli për to? Të them vërtetën, unë kam dalë që një moshë vogël jashtë Shqipërisë, duke udhëtuar edhe me ekipin kombëtar dhe besoj se edhe për familjen nuk do jetë aq problem i madh. Normalisht që do i mungoj, por edhe për mua nuk do jetë një problem i madh sepse unë kam udhëtuar gjithmonë jashtë Shqipërisë, edhe një kohë gjatë dhe nuk do jetë problem. Normalisht për 4 vite jo, por mund të kem qëndruar për një kohë më të shkurtë. Je ti fëmija i vetëm? Jo. Ke motër ose vëlla, domethënë. Kam dy motra edhe një vëlla. Atëherë bie që po vllai është marrë më përpara me sport apo vetëm ti? Jo, nuk ka lidhje. Thjesht unë merrem me futboll. Vetëm ti, të kuptoj, ke pasur ti këtë pjesën e talentit edhe patjetër që është e rëndësishme. Si ndihet familja jote tashmë vetëm jo vetëm për këtë lajm, por për faktin e Frankfurtit, por në përgjithësi për ty që je pjesë e futbollit, a janë ata krenar? Normalisht janë shumë krenar dhe janë ndjerë shumë të lumtur. Edhe kanë shprehur një përkraje që shumë të madhe dhe normalisht janë gjëja kryesore që unë duhet i falenderoj jashtë mase, sepse pa to unë nuk do ishëm këtu sot. Edhe jam krenar që kam atë familje, kjo është. A ke diçka për t'i thënë të gjithë familjes tënde? Ti më përmendë që je shumë krenar për to, po ndoshta çfarë do të sjellësh nga Frankfurti, suksesin tënd, çfarë ke një mesazh për t'i thënë atyre përpara se të largohesh? Po shpresoj që ti bëj ata sa të pak krenar, edhe duke luajtur në ekipin kombëtar, por edhe duke luajtur atje. Kjo është kryesore për mua. Përveç familjes, një gjë tjetër shumë e rëndësishme është që ndoshta unë do ta ngacmoj pak Simonin tani. Ke lënë familjen në Shqipëri, ke lënë miqtë tu këtu, por a ke lënë ndonjë vajzë more në Shqipëri? Jo. Jo. Prandaj pas ke pasur kështu thjesht, domethënë që të largohesh nga Shqipëria. Jo, sa është e vështirë. Ne do themi që ka një prototip ose një mit në thonjza sa i përket futbollistëve, shoqet e mia ma thon këtë shpesh sepse unë le të themi nuk jam një praktikant ashtu e madhe për të parë futboll apo sport. A është vërtet që futbollistët i ngacmojnë gocat shumë? E vërtet është, por mua s'është problem, kryesore është që të arrij qëllimet e mia, pastaj tani un kam dëgjuar diçka shumë interesante sa i përket futbollistëve. Gocat që le të themi janë të lidhura me futbollist kanë këtë ankesë se rrin gjithmonë në stërvitje dhe shpenzojnë shumë kohë. Është vërtet apo jo? Është vërtet. E kuptoj.
Do arrim qëllimet, pastaj ka kohë. Çfarë mendimi ke për botrorin, se po ta bëj këtë pyetje kështu direkt, po patjetër që jemi ende në ato ethe të finales. Mendoj që e fitoi ekipi më i mirë. Pas ke qenë me Argentinën, domethënë. Ekipi që e meritonte. Mendoj. Mos më thuaj që je me Argentinën pikërisht për Leo Messi apo jo. Me Leo Messi normalisht, por gjithë ekipi e meritoi atë kupë. Po mirë, shoh që je një fans, le të themi, apo tifoz, siç thuhet në futboll, i Lionel Messit, po nga ana tjetër si u ndjeve që Mbappé fitoi këpucën e art. Lionel Messi patjetër fitoi botrorin dhe mbylli kështu suksesshëm këtë botror të tij të fundit, po Mbappé fitoi këpucën e art. Ai normalisht luajti shumë mirë dhe zhvilloi një ndeshje shumë të mirë, por besoj se kupën e meritoi Argentina. Patjetër, ne do kemi ngacmuar pak sa i përket botrorit, se le të themi ende në ato ethet, siç e thash edhe më përpara të botrorit, dhe ti si futbollist patjetër që ke eksperiencat e tua edhe mbi të gjitha e shes se kush ka mbetur pa e parë botrorin këtë vit, se një herë në 4 vjet ndodhe dhe patjetër të ngacmova pak sa me që le të themi ishim brenda temës, Simon. Simon, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me ne sot. Faleminderit juve. Turoj që publiku t'i ketë pëlqyer intervista jonë. Ulëm këtu në mes të fushës, le të themi që kemi qenë goxha komod për të qenë pjesë e kësaj interviste dhe mbi të gjitha kemi thënë gjëra interesante. Ju urojm shumë suksese Simonit në Frankfurt, do ta bëj atje krenar, edhe faleminderit që ishe me ne sot. Na ke dhënë një intervistë, uroj ekskluzive, por mbi të gjitha të jetë kënaqur edhe publiku se si të rinjtë talentuar shqiptar me shumë ëndra dhe pasione të mëdha mund të arrijnë çdo qëllim që kanë në jetën e tyre, çdo synim, e mbi të gjitha edhe ato kur bëhet fjalë për synime botërore, si Simoni që do të jetë së shpejti pjesë e Frankfurtit nga Lezhë në Tiranë, nga Tirana në Frankfurt. Super. Miqtë e Next, faleminderit shumë që keni qëndruar me ne për gjatë ditës së sot. Me ishte ky episodi që kishim përgatitur, unë uroj që t'jeni kënaqur dhe të keni marrë mesazhin e duhur. Ëndrat po të doni me shumë punë dhe me shumë vullnet mund të arrijen. Në portën ku le të themi Simoni ka kaluar një pjesë shumë të rëndësishme të jetës së tij për të kaluar tashmë nga Tirana në Frankfurt, unë uroj që t'ja kaloni një pasdite sa më të këndshme. Mos harroni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale. Kalofshi sa më bukur dhe gëzuar, sepse jemi në ato momentet e fundit ku festat po afrojnë. Puthja. Thank you.